Kjo është. Nga Korça që jemi patriotë. Edhe unë korçare. Pa? Ti nga je? Nga Fieri. Po? Po Nga mirë, Fieri, e kënaqur je? Me trajtimin. Është Po ty s'të po, beson njeri se ti je socialiste, kështu që s'të beson njeri. Nuk je? E pra, po prandaj po them. Po çfarë do thoshte, jo, do Beson ty, ti je patronazhiste. Mos fol fare. Faleminderit, kam ardhur duke qenë se është fundi i vitit dhe besoj që përtej vështirësive dhe përtej problemeve që janë pjesë e përpjekjes tonë të përbashkët, ka diçka që nuk mund të harrohet për asnjë moment edhe që ju duhet kujtuar edhe të tjerëve, që është sakrifica edhe përkushtimi të gjithë mjekëve, infermierëve, punonjësve të urgjencës kombëtare, të gjithë stafit që mbështet për çdo orë edhe çdo ditë vitit pa pushim, duke shpëtuar jetë, duke shëruar njerëz të smurë dhe duke kryer një shërbim jetik për shoqërinë edhe për vendin. Natyrisht që e mira nuk bën lajm, e keqja bën lajm. Ky është rregull kudo, jo vetëm këtu. Natyrisht që rreth 60.000 operacione të suksesshme që bën shërbimi ynë shëndetësor në vit dhe plus edhe 35.000 ndërhyrjet mikrokirurgjikale që së bashku bëjnë 95.000 ndërhyrje në trupin e njerëzve mesatarisht në vit dhe që janë të suksesshme përderisa nuk bëjnë lajm të keq, nuk bëjnë lajm të mirë. Dhe mjafton një operacion i dështuar, mjafton një tragjedi për të u kthyer në të kundërt për të gjithë. Për të gjithë trupën e mjekëve, për të gjithë shërbimin tonë kombëtar shëndetësor dhe patjetër që kur ndodh pastaj që brenda këtij shërbimi identifikohen individ apo veprimtari që e njollosin bluzën e bardhë, atëherë sigurisht që kostoja e reputacionit është shumë e lartë dhe pavarësisht se totalisht e pamerituar për të tjerët, janë të gjithë që paguajnë. Por në fund të ditës, për gjithë ata që e dinë se çfarë do të thotë të shërbesh në sistemin shëndetësor, për të gjithë ata që marrin shërbim, pjesa pozitive është ajo që dominon. Ne përpara se të vinim këtu ishim, vizituam onkologjikun, që siç e dini shumë mirë u bë shkas në një moment të caktuar për të ulur kokën të gjithë së bashku përballë faktesh që nuk nderojnë askënd. Takuam disa pacientë, të cilët ishin shumë të kënaqur me shërbimin dhe që dukej që ishin tërësisht të sinqertë në fjalët e tyre. Dhe unë po i thosha drejtores dhe ministres që opinioni. Ushqehet me negativitet të madh për shërbimin shëndetësor nga ata dhe prej atyre që fatmirësisht nuk kanë marrë ndonjëherë shërbim në spital. Sepse po të pyesësh ata që kanë marrë shërbim në spital, pjesa dërrmuese, jo të gjithë, patjetër, pjesa dërrmuese kanë marrë një shërbim që e kujtojnë e kujtojnë për mirë, edhe i kujtojnë mjekët për mirë, nuk i kujtojnë për keq. Dhe ju këtë e dini shumë mirë sepse keni pacientë që kanë kaluar nën kujdesin tuaj dhe ju ju janë mirënjohës edhe ju kujtojnë për mirë. Gjithsesi, puna jonë, e juaja këtu në front edhe e jona në mbështetjen tuaj është që të vazhdojmë të adresojmë problemet edhe të ngrejmë nivelin sepse e mira s'ka fund, ndërkohë që e keqja harrohet shpejt. Duke ardhur për këtu po flisnim me ministren që ka qenë në këto në këto territore shumë vite përpara si një mjeke e re edhe po thoshte e kam hera herës vështirë të orientohem se ku jam për shkak të transformimit që ka ndodhur në qendrën spitalore universitare. Por kjo është një gjë që harrohet. Pamë edhe ndërtesën e re të parkingut që do të zgjidhi përfundimisht gjithë problematikën e lëvizjes së makinave dhe parkimit të makinave mbi mbi lulishte, sepse do të akomodojë të gjitha makinat që hyjnë në territorin e QSUT-së, janë rreth 700 e ca makina që parkojnë gjatë ditës nëpër territor. Ndërkohë që parkingu ka 1400 vende, kështu që do të akomodojë të gjitha makinat që hyjnë në territorin e QSUT, plus do të shërbejë edhe për komunitetin rreth rrotull, duke krijuar të ardhura që do t'i do të ndahen midis QSUT-s edhe Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Dhe kjo do të bëjë që në ndërkohë gjithë territori i QSUT-s sot, që është faktikisht rreth 80.000 80.000 metër katror territor i lirë, të bëhet parku më i madh urban i Tiranës, duke duke krijuar një një atmosferë tërësisht tjetër, ku rrugët e makinave të ndahen midis rrugë këmbësorësh edhe rrugë për makinat e shërbimit. Ndërkohë që të gjithë të tjerët makinën e lënë tek parkingu dhe vazhdojnë jetën normalisht në territor. Dhe po po kujtoja kohën kur hyrja këtu ishte sikur hyrje në një në një pazar të madh. Edhe Erisi më tregoi që nuk e di, atë që paskeni hyrë dhe nga kangjillat në ndonjë rast, nuk e di për çfarë arsye keni hyrë nga kangjillat, po ma tregoi edhe këtë, paskeni hyrë dhe nga kangjillat në ndonjë rast. A keni hyrë nga kangjillat për të ardhur në punë, a keni hyrë, keni hyrë nga kangjillat për të ikur nga puna, kjo nuk doli qartë, por që edhe kangjillat i paskeni përdorur në atë kaos. Që mos flas pastaj për biçikletat që futeshin deri ke dera e sallës së operacionit apo për diversantët që hynin nga të katër anët dhe s'merrej vesh kush ishte mjeku, kush ishte pacienti, kush ishte kushëriri edhe kush ishte ai që kërkonte një kushëri dhe kishte humbur rrugën dhe i bërtiste mjekut. Tani, për sa i përket vitit që vjen, ne kemi disa gjëra pozitive për për shëndetësinë, e cila faktikisht ka marrë 50 milion euro më shumë se sa këtë vit. Nuk janë pak për për buxhetin tonë dhe ka marrë 15 milion euro ekstra vetëm për barnat onkologjike, gjë të shumë të cilës do t'i shtohet dhe një 15 milion tjetër në mesin e vitit të ardhshëm, për të pasur një rimbursim domethënës të barnave onkologjike në shërbimin parësor dhe për të siguruar. Mbulimin e barnave në gjithë sistemin onkologjik, të cilin do po e transformojmë faktikisht në mënyrë që gjithë presioni i madh që vjen mbi onkologjikun në Tiranë të shpërndahet me rrjetëzimin e sistemit në spitalet rajonale, duke garantuar që protokollet dhe gjithë mbulimi me barna të jenë garanci për pacientët në gjithë territorin. Faktikisht kemi vendosur në buxhet kapacitet domethënës për të rimbursuar 400.000 pacientë, se flasin shumë njerëzit jo po ku është shëndetësia falas, jo ku është shëndetësia falas, po faktikisht gjithë këto gjëra që ndodhin këtu janë pjesë e këtij vizioni edhe faktikisht janë krejt ndryshe nga si ndodh në vende të tjera. Më tutje, patjetër që do vazhdojmë me transformimin e QSUT-së për të mbyllur edhe çfarë ka mbetur pa u mbyllur, ndërkohë që ambicia është për të ngritur Institutin Kombëtar të Tumoreve dhe për të pasur një rrjet kombëtar për të adresuar këtë problem që bëhet gjithmonë më i madh, jo vetëm në Shqipëri, po kudo ku kanceri po prek gjithmonë më shumë njerëz. Ndërkohë që ju e dini tani më, por do vazhdojmë të rrisim pagat për mjekët, edhe patjetër do vazhdojmë të rrisim pagat edhe për infermierët. Nëse nuk e jeni informuar deri tani qindark për qindark, si më shef profesori. Je informuar qindark për qindark sa do të rritet paga? Faktikisht do të rritet 135 euro në muaj. Dhe në ndërkohë është vendosur diçka tjetër për herë të parë, që nuk e kemi pas mundësinë ta vendosim përpara, që do të bëjmë dhe vjetërsim në punë. Do bëhet faktikisht indeksimi vjetor i pagës mbi bazën e vjetërsisë në punë. Dhe kjo do të jetë një shtesë tjetër që do të vlejë qoftë për mjekët, qoftë për infermierët apo për teknikët e shkencave mjekësore. Gjë që shkon plus asaj rritjes për të cilën unë fola. Në ndërkohë do vazhdojmë sigurisht edhe me gjithë atë pjesën tjetër të planit për të rritur digitalizimin cilësisht edhe për të futur sa më shumë dhe sa më shpejt edhe inteligjencën artificiale në proceset e trajtimit të pacientëve nga ana e shërbimit shëndetësor. Pra, ndryshe nga ndonjëherë tjetër, nuk kam ndonjë fjalë të pakëndshme për të thënë. Desha vetëm që t'ju shprehja respektin edhe mbështetjen dhe t'ju thosha që më e mira është e gjitha përpara, jo për mua dhe për Sokolin kuptohet, po për shumicën nga ju që jeni më të ri se ne. Ndërkohë që për sa na takon, mendojmë që unë dhe Sokoli, domethënë, mendojmë që do bëjmë më të mirën që e mira që është përpara për shumicën të jetë e prekshme vit pas viti. Kam shumë besim që me përkushtimin edhe qartësinë që ka ministrja, por edhe me përkushtimin edhe dëshirën për të çuar përpara punën këtu të drejtores së re, si dhe me përkushtimin tuaj si drejtues. edhe si njerëz që që udhëhiqni pjesë të caktuara të sistemit, pa vënë pastaj në diskutim përkushtimin e jashtëzakonshëm të gjithë vajzave dhe djemve të urgjencës kombëtare, do ta rrisim cilësisht përsëri edhe në vitin e ardhshëm shërbimin tonë shëndetësor. Dua ta mbyll duke bërë një urim shumë të veçantë dhe shumë të ndjerë për gjithë familjen tuaj. Jo thjesht familjen e madhe këtu, por edhe çdo familje të secilit prej jush, të secilës prej jush, sepse siç ju e dini, po besoj që unë e kuptoj, ndërkohë që shumë të tjerë që e shikojnë punën tonë nga larg nuk e kuptojnë, por familjet tuaja paguajnë një kosto jo të vogël për punën tuaj, sepse puna juaj s'ka orar shpeshherë, sepse puna juaj ka shumë stres gjithmonë, sepse puna juaj merr shumë energji që shkojnë për njerëz që deri sa vijnë dhe shtrohen këtu as nuk e keni ditur që ekzistojnë dhe pastaj bëhen bëhen si sikur të ishin fëmijët tuaj që duhet t'i duhet të përkujdeseni me një vëmendje që nganjëherë ju mungon edhe fëmijëve tuaj apo ju mungon dhe prindërve tuaj. Dhe për këtë, për gjithë këtë, ata që janë në shtëpitë tuaja e dinë më mirë se ju se çfarë do të thotë për ta. Kështu që uroj që të kenë shëndet. Edhe ju uroj që të jeni sa më të qetë dhe sa më të gëzuar, fjalë e vërtetë kjo, na fal se të ndodhi ty të kollitesh, po të jeni sa më të gëzuar në këtë fund viti edhe që më e mira të jetë për ju dhe për familjet tuaja në vitin që po troket. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit zoti kryeministër për kujdesin e vazhdueshëm të treguar ndaj Qendrës Universitare Nënë Tereza në emër të gjithë stafit mjekësor edhe që ndatë këto lajme dhe shpalosët edhe një vizion për mjekësi. Zonja ministre dëshironi të ndani dy fjalë? Unë vetëm vetëm shkurt, sepse të gjitha u thanë. Jam jam në fakt e kënaqur që vi këtu mbas 3 muajsh. Në fillim u pam tek përpara kardiologjisë, se ishte verë. Morëm disa angazhime bashkë. Ju falenderoj për angazhimin e plotë që keni pasur, për kontributin. I kemi vënë një fokus më të madh onkologjisë, sepse kështu edhe dakorcuam në fillim dhe besoj se të paktën në këto 3 muaj të para së bashku me një përfshirje të plotë si të shërbimit onkologjik, ashtu edhe të spitalit, por edhe të gjithë kolegëve të tjerë këtu të drejtorisë së spitalit dhe donatorëve të ndryshëm apo dhe Ministrisë së Shëndetësisë, falenderoj edhe kolegët e mi, arritëm që të paktën të bëjmë disa hapa konkrete duke dyfishuar kapacitetin e, e shërbimit ambulator të kimioterapisë. Kemi një plan të decentralizojmë jo vetëm onkologjinë, që në bazë të, të, të principit që gjithmonë kam pasur, duhet gjithmonë që të shkojmë ne te pacienti dhe pacienti te ne, sidomos në raste kur është kura ambulatore. Kjo nuk vlen vetëm për onkologjinë, kjo vlen vetëm dhe për urgjenca, duhet shfrytëzojmë kapacitetet që kanë në, rajon, në rajonale në mënyrë sa më të sa më efikase. Dhe kjo sigurisht do kohën e vet, por jemi në një rrugë shumë të mirë për të për të arritur atje. Dhe si si një fund, unë dua t'ju falenderoj të tërëve, falenderoj mjekët sigurisht, infermierë, po dhe studentët e mjekësisë dhe specializantët, sepse është një tour de force dhe dhe domethënë përpara shkoj duke krijuar një skuadër të mirë dhe duke lënë legacy. Dhe, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Prandaj faleminderit dhe për punën që bëni për të formuar brezin e ri, të tërë jemi formuar nga dikush, prandaj duhet formojmë dhe të tjerë që të që të ecim me stafetën duke shkuar duke vazhduar edhe në nga te studentët e mjekësisë. Faleminderit, urime për të mira dhe nga ana ime për ju të tërë, për familjet tuaja dhe një vit të ri të shëndetshëm. Faleminderit. Faleminderit.